Kandidati i pavarur për bashkinë e Tiranës, Sezan Guri, në një takim që ka patur me banorët e zonës, denoncoi për të disatën herë problemin e antenave të kompanive celulare mbi pallatet e kryeqytetit, të cilat sipas Gurit janë shkaktare të disa lloj tumoreve. Kaq monstruoz do thoshja, që në çdo blok me 10, 15 apo 30 diku banesa, diku ndërtime pallatesh, ekziston një kompleks kaq i madh antenash të kompanive celulare. Kjo kompani celulare i usil tumore, i usil dëme në tru këtyre fëmijëve. A i tha se do të kërkojt heqja e këtyre antenave, ma dje tha që nëse gjykata nuk zgjidh gjë, do të shkohet në mosbindje civile. Ne jemi të gatshëm, jashtë kuadrit fushat, ne do t'i drejtohemi gjykatës, rrugëve më juridike që ka ky vend, ku në mënyrë fillimisht pajsore, po deri në mosbindje civile, ato antena nuk e kanë vendin, sepse duhet me një le. Sezan Guri është një prej ambientalistëve më të njohur në vend që e ka mbrojtur një sër kauzash të rëndësishme për mjedisin dhe që garon si i pavarur në zgjedhjet lokale të 21 qershorit për Bashkinë e Tiranës.